Pazët për sokolin, që është familje për juaj? Me shtrejt a gjenë botë. Si? Familja, rethi, shoqëria, këto i dua. A zetitër me shumë nuk blonë këtë jetë, se kam pas eksperiencë, jam 33 vjeqare, se ta ti tregoj edhe vite që kam, kam përjetuar gjithë shka. Edhe të mirat, edhe të këqijat, edhe kam notuar në përpare, në pasuri, për mua, sot për sot, do të thoja, është me vleshmja gjanë në botë, me çmura familja. Rrethi, shoqëria, dhe me thanë mirësjedhja, dashuria, sepse kjo botë ka nevojë veç për dashuri, se dashuria është paqe. Sokoli, jeni gjelos për gjysën? Ka më arsye, më pas arsye, në është apo pëse. Si të gjysën, ja, në rëmendë. Qa ka bërë, ka bërë një lapsus? Lapsus. Pa mirë, okej. Thote, s'kem kohë me pas me i tjeder. E këti familja është diçka për ty. Diçka është familja, po ajo është sakrificë e familjes. Ose vitin ime ajo dia. Gjithë mund na thon, hajde edhe këtë vit po shkojmë atë kem. A mund të kjo bisedë, të jetë si kontrat për me disu dyshë të bëni një fëmijë? Sa herë kena bo kontratat e kena anulua, oh! Jo, bëni kontratat në mos anulonit. A ti si të të shokë imi që e ka vlerësu kështu në afekt, jo? Si vitë, si shtos, si humor. Ju thot nuk e dija përdojnë një lojë të cicmit, ka qenë, me gurë, në grek i thonë na. Dhe me thonë ashtë me atë x-in, atër kur e fiton atë pozitën kryesore që gjithë qysh je fitimtar, e silt ne je fitimtar, e silt ne je fitimtar. Ti thot sokoll me qysh ne keni ma kështu cicmit, thot, cicmit si thonë asaj lojë. Po e kena kryo në me thonë atë loj punë atë tash që se nuk mujmë me dalë, kem jenë putë në atë punë, dhe më thonë gjdo vikën jem jashtë. E vjenë vera, unë jam, do me thonë, do të me i drejtojnë 26 punëtorë që i kem në restorantët. Dhe me thonë, unë tash kaluj një fasë tjetër si menedžer punëtorë, mos mu marrë me kur gjënë tjetër, kom mjaftë ata. Dhe me thonë, prejtë restorantin tjera të kilem që i kem një 18 apartmane, hoteli në Gjermani, krejtë, në kanë, si me thonë, në kanë robrua këto profesion, si me thonë, ashtë e pak problem. Edhe familja, sa do që i menon ti se i kejnë blanë për arqe? Po prit, këto i kishim deri para një vitit, Sokol, të kishim deri para një vitit, se restorani, hoteli, investimet, në patun shmeri, muzika, menagjimi që kena lokalin e nulqin, dhe më thanë, këto në kanë robënua, por ta që kena thanë stop, ta që kena thanë stop, ta që duhem veç me jetu me bëa qefë. Së në interesojnë, po që do që të fitojmë, veç me bëa qefë, me vizitua vendet ndryshme që i vizitojnë... Kuk në një avën tjetër? Mi, se kam pas qefë me nejtu në Amerikë pak ma shumë, mu që malë me familjarë, me mamin, me motrat, me kunatin, po s'kam kosë e qëtunën që vjenë, kam koncertin në Düsseldorf. Ashtu që, Sokoli, kena qefë me pas në fëmi tjetër? Po, si kur të kam një fëmi tjetër, kam thanë që unë do një vjetë pa usë, se unë do me ngritë fëmion, do me kena ofër tina. E këti nuk i konvendon ata, se ashtë ma shumë biznismen se unë. Ashtu? O... Ashtë ma që të mërë.